edhe Lulzim Basha, edhe Otokulon, vinë nga historia, nuk janë pjesë e asaj që rre në zemrat e njerëzve, e asaj që i mundon mendjet e njerëzve, e gjithçka e që brenda njerëzve sot zihen për 1000 arsye të mirëkuptueshme. Jo, jo, sepse nuk ka forcë që del nga nevoja e brendshme për çfarëdo ndryshimi, për çfarëdo përparimi, për çfarëdo sfide të një populli dhe që shfaqet me brutalitetin e paramilitarëve dhe që është e gatshme t'i marrë jetën njerëzve që nuk janë në autokolon, nuk ka. Lulzim Basha është një shfaqje e një forme të ndryshme në dukje europianiste, në dukje, hajde më mirë, se nuk është tipi im, po e okllaisur, e busqeshur, e shkathët në mënyrën se si flet, por nuk është një figurë e nxjerrë nga nevoja, nga aspirata, nga domosdoshmëria e popullit për të pasur një opozit. Është korrier i radhës i një historie që 25 prill duhet bëhet e shkuar, e përfunduar, e pakthyeshme dhe e harruar. Edhe shikojeni edhe në fytyrë, ky sikur sapo ka dalë nga sauna, jo sikur ka 8 vjet që bën opozit atje. Sepse kështu është e vërteta. Kështu është e vërteta. Kështu është e vërteta. Ndërkohë që ne, dhe jo ne që jemi këtu, por ndërkohë që të gjitha familjet shqiptare sot nuk po kthehen nga pushimet, nuk po dalin nga sauna.